Në kuadër të masave të deritanishme të marra nga policia e shtetit për garantimin dhe mbarvajtjen e gjithë procesit zgjedhor në të gjitha fazat e tij, policia e shtetit për të garantuar një proces votimi sa më të qetë për votuesit, ka marrë një sër masa shtesë, masa këto që do të reflektohen më tepër duke filluar prej ditës së shtunë dhe deri në përfundim të procesit zgjedhor. Jemi në fazën më të rëndësishme të periudës zgjedhore. Prandaj, nga strukturat qendrore dhe vendore të policisë, po ndiqen me kujdes masat e planifikuara sipas fazave për sigurimin e rendit publik. Policia e shtetit, me një plan masash të detajuar, garantoi me sukses mbarvajtjen e çdo aktiviteti elektoral të zhvilluar gjatë fushatës, si dhe do të garantoi ruajtjen e qendrave të votimit, shoqërimin e materialeve zgjedhore dhe sigurimin e vendeve të numërimit votave gjatë këtij procesi. Puna e strukturave të policisë së shtetit për përgatitjen e masave për sigurimin e zgjedhjeve ka filluar që në muajin shkurt të vitit 2019 me hartimin e detyrave në programin e punës, janë përgatitur urdhra të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, plane masash dhe dokumente të tjera të rëndësishme që kompletojnë masat tona dhe detyrat për procesin zgjedhor. Janë trajnuar 7779 punonjës të policisë të gjithë niveleve, të cilët do të angazhohen me detyra gjatë zgjedhjeve sipas niveleve të menaxhimit policor deri tek niveli bazë i veprimit policor. Për sigurimin e 5417 qendrave të votimit, 90 KZAZ-ve dhe 90 VNV-ve janë bërë për llogaritjet e punonjësve të policisë për automjete, pajisje, komunikim, ushqim e tjerë. Në zbatim të kërkesave të kodit zgjedhor, në datën 15 qershor, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dërgoi në KQZ në afatin e përcaktuar listën me 5879 punonjës të policisë që do të angazhohen me shërbim për ruajtjen e objekteve zgjedhore në të gjithë Shqipërinë. Listën me 281 automjete civile që do të përdoren në funksion të përmbushjes së detyrimeve të policisë shtetit për garantimin e rendit dhe të sigurisë. Nga strukturat e disa njësive policore në Tiranë, drejtorive të kufirit dhe migracionit dhe strukturat të tjera, do të dërgohen 1450 punonjës policie në funksion të procesit zgjedhor në disa drejtori vendore të policisë, si dhe do të vije në dispozicion 523 automjete. Është përgatitur dhe miratuar urdhri i përbashkët i Ministrit të Brendshëm dhe Ministrit të Mbrojtjes, si dhe urdhri i Drejtorit të Përgjithshëm të Policisë së Shtetit, për marrjen në ruajtje të 84 objekteve të rëndësishme që sigurohen me punonjës policie nga forcat komando, proces i cili ka përfunduar ditën e sotme rreth orës 14. 280 punonjës të policisë së objekteve do të angazhohen për sigurimin e objekteve zgjedhore dhe do të marrin detyra për procesin zgjedhor. Nga strukturat policore, në bashkëpunim me prokurorit e rrethëve gjyqësore, janë trajtuar dhe pohetohen veprat penale që lidhen me procesin zgjedhor, kryesisht sulmi mbi KZAZ-ët dhe punonjësit e policisë të planizuar pranë këtyre KZAZ-ëve për djegje të materialeve zgjedhore, të veprave penale që prekin zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik të zgjedhjeve. Në këtë ngjarje janë përfshirë 250 autorë, nga të cilët 59 janë arrestuar, 138 ndiqen në gjendje të lirë dhe 53 persona janë shpallur në kërkim. Bashkëpunimi me institucionet ndërkombëtare të OSB Odirit, të cilat monitorojnë zgjedhjet, ka qenë permanent. Me prezencën e OSB-s në Shqipëri, por edhe me disa institucione shqiptare, si KQZ-n dhe Prokurorinë e Përgjithshme, kemi kryer trajnimet e punonjësve të policisë për procesin zgjedhor, të cilat kanë kontribuar edhe me lektorë të fushës. Prezenca e OSB-s në Shqipëri na ka mbështetur në procesin e trajnimeve, por edhe në konsultimet lidhur me prodhimin e librit të xhepit, e cila është përndarë në të gjithë punonjësit e policisë. Lidhur me vëzhguesit afatgjatë të OSB Odirit, është siguruar dhe organizuar puna në të gjithë drejtoritë vendore të policisë, që ata të kenë akses dhe të monitorojnë masat lidhur me procesin zgjedhor.
janë përcaktuar koordinatorët e policisë së shtetit me institucionet ndërkombëtare, në punë si ndërlidhës me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si dhe jemi në plotësim të detyrimeve në kuadër të task force-s krijuar në Ministrinë e Brendshme dhe në Kryeministri për Zgjedhjet, duke bashkëpunuar ngushtë me këto institucione. Deri tani, nuk kemi raste që punonjës të policisë së shtetit të jenë evidentuar në shkelje të kërkesave ligjore, të kenë kompromentuar pozicionin si punonjës të depolitizuar, apo të kenë reflektuar qëndrime të njëanshme apo politike. Nga ana e drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, nga data 1 qershor 2019, që ka filluar periudha zgjedhore, është ngritur dhe funksionon grupi i drejtimit në nivel qendror për menaxhimin e masave të sigurisë për procesin zgjedhor, me qëllim vlerësimin e çdo informacioni nga të gjitha burimet, verifikimin, analizimin dhe ndjekjen e tij. Është në funksion aplikacioni digital për raportimin dhe monitorimin e masave të policisë së shtetit për ruajtjen e objekteve zgjedhore, për punonjësit e policisë për çdo qendër votimi, me përgjegjësit e tyre dhe numrat e telefonit, e cila është në përgjegjësinë e grupit të drejtimit të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, i cili do të ndjek online në të gjitha masat e policisë duke bashkëpunuar me grupet e drejtimit në 12 drejtoritë vendore të policisë. Qëllimi i krijimit të këtij aplikacioni dhe të hartës digjitale është që ne jo vetëm të zotërojmë situatën për realizimin e detyrave tona në këto ditë finale, por edhe të kemi një komunikim në kohë reale për çdo rast që punonjësit e policisë në shërbim do të kenë nevojë të japim orientime të shpejta që zgjidhjet të jenë vetëm ligjore. Lidhur me detyrat në këtë fazë të procesit zgjedhor, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtues madhor Ardi Veliu, u ka dërguar një telegram me udhëzime drejtuesve qendror dhe vendor të policisë së shtetit, nëpërmjet të cilit ka kërkuar angazhim maksimal dhe profesional të gjithë strukturave policore, në bazë dhe në zbatim të ligjit për policinë e shtetit, të kodit zgjedhor dhe të akteve të tjera normative, duke kryer veprime të shpejta dhe profesionale në bashkëpunim me prokurorinë në rastet kur ka kallëzime penale që mund të bëhen nga subjekte të ndryshëm, si dhe të ruhet gjakftoftësia në komunikim dhe etika policore. Në përfundim, theksoj se gjatë ditëve të fundit, nga subjekte politike janë dërguar njoftime në disa struktura vendore të policisë, në përmjet të cilave kërkohet organizimi dhe zhvillimi i tubimeve apo protestave në territorin e disa njësive të qeverisjes vendore, pa ndërprerje nga data 27 qershor 2019 deri në datën 2 korik 2019, si dhe pran KZZ-ve apo qendrave të votimit në territorin e disa bashkive. Kujtoj se në pikën 2 të nenit 77 kodit zgjedhor përcaktohet se dita përpara datës së zgjedhjeve, data e zgjedhjeve, deri në orën e mbylljes votimit formojnë periudhën e heshtjes zgjedhore. Në periudhën e heshtjes zgjedhore nuk lejohet asnjë lloj fushate zgjedhore nëpërmjet organeve të medias, zhvillimi i mitingjeve ose veprimtarive të tjera. Sa më sipër, sqaroj se çdo organizim dhe zhvillim i tubimeve dhe protestave në datat 29 dhe 30 qershor 2019, data që korespondojnë me periudhën e heshtjes zgjedhore, janë në kundërshtim me ligjin dhe të dënueshme nga ligji penal, pasi konsiderohen vepra penale të cilat prekin dhe cënojnë të drejtat kushtetuese dhe ligjore të zgjedhësve apo personave për të ushtruar të drejtën e votës, të parashikuara në kreu 10 të kodit penal. Sipas dispozitave të këtij kodi, këto vepra penale kanë si mas dënimi atë me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Gjithashtu, në vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve me numër 498, datë 24/6/2017, përcaktohet se gjatë ditës së votimit, nga momenti i hapjes së qendrave të votimit në orën 07 deri në momentin e mbylljes së tyre në orën 19, ndalohet qëndrimi, grumbullimi apo çdo veprimtari tjetër e personave të cilët nuk janë parashikuar nga neni 110 i kodit zgjedhor në objektet ku janë vendosur qendrat e votimit, dhe këtu përfshihen oborret, korridoret
apo përpara hyrjes së këtyre objekteve, ku janë vendosur këto qendra votimi. Sqaroj se policia e shtetit në përmbushje të detyrimeve të përcaktuara në kodin zgjedhor dhe në udhëzimin nr. 7 datë 23/3/2009 për detyrat e policisë shtetit dhe forcave të ushtrisë në zgjedhje i ndryshuar, sikurse u thanë dhe më lart, ka planifikuar masat për ruajtjen dhe sigurimin e objekteve zgjedhore, ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike në territor, ndërhyrjen për rivendosjen e rendit publik e tjerë, sipas kërkesave ligjore dhe procedurave standarde të miratuara. Faleminderit.